Ja për doave që është doaja më e madhe, shumë për muslimanëve nuk e thojnë kur si doa. Kur nuk e thojnë në formë doas. Do më thonë, lutja më e madhe që është lutja më e madhe, shumica e muslimanëve nuk e thojnë kur si lutje. E thojnë, mirë po nuk e thojnë si lutje. E kjo është thanja Elhamdulillah. Kjo është doaja më e madhe. Ka thonë Muhamedi alayhi salam, kjo është lutja, duaja me e madhe është që kjo, me thonë, Elhamdulillah. Njerëzit e thojnë muslimant kur i ndodhë dhe shka e mirë, këta e njohen muslimant. Ama me thonë duat e tyne, këta shumë pak e përdorën muslimant, pe aso në shka njohëm natë e muslimant. Wallahu alam, më saroni muslimant, që duaja me e madhe është me thonë, Elhamdulillah. Qa do me thonë kjo, i qëndurë të dhe lutësh, Elhamdulillah, hamdi i takon Allahut, hamdi i takon Allahut, Elhamdulillah, Elhamdulillah, hamdi i takon Allahut, edhe e përsërit si doa, është doa. Doa me thonë Elhamdulillah, doa është me thonë Elhamdulillah. Ne hakna njofë veç kur të hana buk, hak kur të hangsh buk, duhet me thonë Elhamdulillah. Mirë po çka? Me lutë Allahun është duaja me madhe, me lutë Allahun me thonë Alhamdulillah.